Lufta e Kosovës për pavarësi nuk mund të rishkruhet. Ne respektojmë sigurisht parimin e barazis para ligjit dhe gjukatës që është krijuar me vendim kuvendit Kosovës, për duke pasur parasysh akuzat që i hapën rrugë kësaj gjukate dhe vullnetin atyre që sot janë marrë të pandehur për të apëstruar Kosovën nga ajo njoll, ajo që po ndodh prej më shumë se 2 vjetësh është vërtet shumë e dhimbshme, por edhe dëmshme. Duke qartë që nuk ka prova që UÇK-ja ka kryer krime lufte dhe që udhëheqësit dhe komandanti i lëvizjes për çlirim nga shtypja dhe mbrojtja nga spastrimi etnik akuzohen padrejtisht si kriminal lufte. Si të gjithë bashkombasit tan në Kosovë dhe në Shqipëri dhe kudo në përbot, ne kërkojmë drejtësi. Jo që dikush të jetë mbi ligjin, por që të shihen faktet dhe të hiqet njolla e padrejtë e turpit nga lufta heroike e Kosovës për pavarësi. Dhe të mos harrohet se krime lufte, vrasje civilesh në masë, vare masive ende të pazbuluara, përdhunime, tortura, zhvendosje të detyruara janë kryer prej regjimit Miloševićit. Për këto krime duhet drejtësi dhe duhet drejtësi e vërtet, duke përfshirë zbulimin e vendodhjeve të gjitha vendeve të varrimit. Dhe kjo është në fakt edhe pjesë e angazhimit dialog.